tipo de estima. O populinho e chumbueto. O populinho e prangoço. E para uma lua larqueteia. Potaxó e fremoço. Se grua e vê, mas catarruga vê quem betur. Se nan pa família te pran. Se mar plagoço. Të shohin të gjithë si për lotër, e as kush së ndimon, pa familjet në votër. Në qdo derë të votës për plasesh, e dorën sqatë për si lipsar, të japin vetëm pak, veç pak lëmosh, me fjalët e sesa që të shtijë në varë. Oh, përmbysu o bote malkuar, nëse kështu do të mbetesh për sëri. O Zot, bëj diçka për neve, për popullin tim, ki pak më shirë. Sa kesh, pse duar tona mbetën të shtrira, herë nga Zoti e herë nga bota. Jo, jo, sjetohet kështu jeta. S'është kjo demokracia, vëllezër e motra. Ngrihuni, sot, gege tosk, e të mërguar kudo në bot. Ta veshim Shqipen me petë klirie, t'ja thajmë lotët nanës tonë. Krahët tonë të përqafuar, në vënd të prangave virus. Të lullzoj gjithmon pran ver, në qdo shpir e në qdo bus. Falemderit.